Komuna e Suharekës ka 40 fshatra, të cilat datojnë nga parahistoria, koha e neolitit. Dëshmi për këtë janë grëmadha dhe shumta që gjenden në lokalitetet të ndryshme të komunës. Në fund të fshatit Mushtisht, në drejtim të Bjeshkëve, në veri, fillon fshati Deloc. Me të hyrë brenda në fshat, ju do të keni një pamje mbreslënse të fshatrave për rreth. Ky fshat, përveç pamjes së bukur, është i njohur edhe për ujin e tij. Qytetarë nga vende të ndryshme vijnë dhe furnizohen këtu me ujë. Në ditën kur ne vizituam fshatin Deloc, Hamze Osmani me shokët e tij të luftës kishin zgjedhur këtë vend për të festuar ditën e shirimit të Suharekës. Karakteristik tjetër e fshatit janë edhe pishat, të cilat tashmë janë në mbrojtje të shtetit. Betina e Lezi Berisha, së bashku me familjen e saj, kanë investuar në këtë fshat, duke u bërë vizitorve qëndrimin sa më të këndshëm. Gjyqet që nga ka thonë, prej vitit 1906, kanë ekzistuar 12, prafërsisht 12 familje në këtë fshat, edhe prejardhja këti fshati është nga Delova e Malit të Zi. Është fshati më i vjetër i komunës së Suharekës, gjithashtu dhe fshati më i bukur i këti vendi, sepse po frekuentohet shumë nga njerëzit anëmban Kosovës. Blejnë parcela këto, ndërtojnë bujtina, se përshtypja e parë që vijnë njerëzit këto është ajri i freskët, natyra prallore. Edhe gjithashtu po ndërtohen si nga fusha e hotelerisë dhe gastronomisë në këtë vend dhe kanë interes njerëzit të kenë diçka këto. Pra atë arsye dhe po bëhet çdo ditë më shumë fshat turistik. Guri i Delocit është veçantia tjetër e këtij fshati. Është një perle pas bëlluar në Kosovë, mirë po ato që e bënë matë veçant është guri i Delocit, apo ndryshe thënë guri i djelit, ku thuhet që i lirët janë orientu me antë ati guri për me matë kohën. Lartësia e ati gurit është 1686 metra, edhe në momentin kër ngjitesh në lartësin e maksimale të ati gurit, e shenja rrafsh të dugagjinit ndryshë nga jo që jemi mësu me pa, malet dhe bjeshkët e Kosovës ka një perspektiv krejt tjetër. Kështu që karakteristika kryesore është guri i djelit, po ka dhe burime të ndryshme të ujit, që bën më dveçant këtë vend, shumica e banorve të fshatrave për rreth, vinë edhe marin ekstra ujin këtu për pije, jo vetëm e fshatrave, por edhe qyteteve vinë ekstra për ujin e Delocit. Pasuria e Delocit nuk mbaron me kaq, janë edhe bimet e shumta dhe të veçanta që gjenden këtu. Ka shumë bim të ndryshme, ku edhe biologët të ndryshëm kanë ardhë këtu, edhe kanë bërë këtë atlas të bimeve. Ka bim të ndryshme shëruese, ka bim të ndryshme të cilat llojet e këtyre bimeve është vështirë mi gjetë në vendet e tjera, ka qajra të ndryshëm, edhe është mjaft karakteristike edhe kjo si dukuri e natyres në këtë vend. Gjithashtu, kjo bjeshk është e pasur edhe me gështenja, shia atyre është e veçant, ata të cilët e din shia në gështenjes, gështenjet e Delocit janë me shia më të veçant. Kështu që jemi të njohur edhe për këtë bjeshk. Këtu ju do të gjeni një kuzhinë të pasur tradicionale dhe të gërshëtuar me atë internacionale. Normalisht të është vend malor dhe vend turistik dhe restorant të jynë karakterizuat me një menu shumë pasën, kryesisht nga tradicionalja, pa i anashkalu edhe internacionalen për shak se edhe klientet shpesh herë kërkuin edhe internacionalen, por ne daluemi për nga tradicionalja më shumë ti. Do mund të gjitha ushqime që i kemi tradicional janë ushqime bio, të cilat e karakterizujnë edhe fshatin, edhe shumicën prej produktev, si që është kusi, djathi shpis, pogoqja shpis, këtu janë do mund prodhime ose produkte që karakterizujnë me ato gatimet e tu në familjare, kështu
si pas tradita thune. Dhe normalisht edhe mishi i kuq është nga produktet më të kërkuara. Është të gjitha janë freskta, bio, të gjitha këtu përgatitje bëhen me momentin kur jenë porosia nga klienti, dhe më nuk kemi ushqime industriale të gatshme, pren ushqime kryesisht bio. Normalisht me ardhmë në këtë vend malor, në këtë natyrë, me ajër kaq të pastër dhe me një lartësi mbi dëtare bukur të nalt, edhe mos mi pravu ushqimet bio edhe si tradit, por edhe si vlerë e këti fshati është gabim nëse vjen edhe këtheje shpa i pravu. Dhe krejt në fund, ju do të apërjetoni dashurin dhe mikpritjen e banorëve të vendit.